Para dele, na verdade, né? E tá com a minha mão, faz o projeto. Salam, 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 Infeksi negative, zile seksi nuk duhet të jetë bazën të muslimani. Seksi në cilë nuk edhe në Allahu ose Hoxhel. Ajo është kopratësia. Ne jemi duke hurën për dëmët e kopratësisë. Nga se është bëtë seksi negative. Dhe se e ne ka qurë negative, Allahu dhe i dërguar i ti ka dëmët dhe pasoje. Dhe dëmët dhe pasoje ka njerë e ti me qenë individuale, ka në edhe dhimë me qenë edhe kolektive. Andaj edhe kooperacija ka dhëmë individuale, po ka dhe dhëmë kolektive apo shëshurë. Normalisht, kooperacija në gjera fundetore është ma e letë, se sa kooperacija në gjera obligative. Që ka përdu me thonë në fjallë, është me qenë kooperacë në gjera fundetore, me dhënë lëmosh, sadak, ndim, ati që ka nevojë, apo ati që ka përshë është mëra, është kooperaci e qërtume. Mirë po, nuk është kooperaci që është e ndërume dhe rëpsisht, apo është haram i mamë. Ndërsa, kooperaci e në gjyra obligative, është gjuna i mamë, dhe kam më ndërru robi për të para Allahu nëse po qeri. Ale më sërë. Aja kooperaci është kooperaci e në mos dhengjën e zekonë. Pra që tu është fetarisht, më kohën do shpëndun, më kohën të amaqarë, më kohën shpërëtsh, mirë po, të në është nëse jetë amaqarë dhe kopratë në gjera që të farsë, shumë në dhenjën e sekatë, apo në dhenjën e sadatatul fitri, e në që mëllë. Pra ka gjera që kopratësia të është e qërtu me, dhe thotë duke ka hjemë së të marrë me që kopratë, pra ka gjera që kopratësia në fjallë e shpje në dënim nga Zotë i Gjellë Vala. Dhe këtë dënim ose vjen vetëm në ahiret, ose vjen edhe në dënjo dhe në ahiret farsisht, që është në mecë akëshu dhe me vendos për të Allah ose o qenë. Tho Zotë i Gjellë Vala për atë kanjatë se cilët jëm po prasë në gjera obligative, në gjera farsë, për shumë dhe dhejnë e zekatin, dhe Allah ose o qenë për në dhejnë e një një zunë dhe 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 فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جنوبهم جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون فالله عز وجل بربزوي أعطاها سيرة نقيار من زكاة بربزوي مثلا إن تذمشا كوش أعطاها كان قنبلوه وارد أرجنت ose kanë gëmbullu bëjët në dushme të pasurisë. Dhe nuk e jam një zekatë të tyre, para dhe i mërja ta, në një dëmim të dëmshëm nga Allah ose o qenë. Nga se të vine dita, kur thesarët e tyre që i ka mlerë, parin, ka gjeni dhe pasurin, dhe se kanë gëmbullu zekatë të tyre dhe të digjen, në zjarë të gjeni, dhe me tokë të dëmposët balë të tyre, pra, aja pasurin që e ki të mu. Edhe se kemëm kur zekatë të pasurin fjallë, që e pasuri ka mori gjallë të Zotit edhe që shtek e dhe vetëm Zotit edhe ka më hirë në zemë të gjenim ka më mundzi me atë nëzënësit të madhe me atë problem të madhe ka më urdu Allah me lejtë me marë pasuri që është djek edhe me ta shumë në bërë me më dëmë kusë në bërë pasaj dhe të dëmë kusën edhe anët të trupit të shpinda dhe pasaj dhe të thua të atyre kjo është aje që keni grumbullu o ju njerës, o ju të pasë për vetën tuaj, andaj jakër keni pasurin që keni të guf po prasë dhe isaj, jakër keni atë që keni grumbullu në njo, jakër keni atë që për të keni njën namazin, për të jakër keni këtë shpime kur dhe zotin, që për keni këto që keni grumbullu në njo, që një tjesit për të, jeni lodhë për të, edhe keni haru që ka zonë që duhet me të mirë është. Andaj mozine dita me ra pëshmonë, që se këdo të zekatë. Mos vjen e dita me rapë shumë që se këtë ndimua të që për nevojë, edhe me të marë Allah atë pasurija dhe me të djekë, edhe me atë djekë e të pasurisë me të rapë, kërë pjotë, balë i,
Muhammad qinda edhe që parohë, Zotin Amur. Thot dhe nga mirë alisa të zranë në këtë kontekst në hadith vërtet, është do kush që posë të nërë edhe argjen. Pse është se i marë edhe argjen? Po shkak se është pasuri kërësore. Kjo pasuri që ne kemi në deponin të duhet tona, dinare, dirhemi, euro, dolare, kështë të rao, jo në letra asore. Edhe mundet me umblet, edhe digje net, një uj, i robave apo që harrohet në roba pasuria mundet me uprisht. Nëse hari në argjit është një pasuri që ka vlerë, edhe nuk mundet asë njerë vlera e tyre. Për të asuri njerëzit në asë për shumë ka jo. Edhe ajë që në shumë me uj pasuri, kjerë për banka e shkollarë për mëneva, që ka vërën plena vërën, edhe e u nërë në fjallë nga se are e herë kur do të vlera i rritë e nuk i zbëjtë shumë. Si të qërë është përmenë are në argjendin, nga se njerëzit i kanë sy ka këto dy gjëra më shumë. Tha për nga zëmë, u shdo kushe po zëtë në marit dhe argjente. Edhe po t'i njëme e vitin, kohor që i ki pas të shtëpia, nuk jem zekatin e tyre, ditin e gjykimit do të vendosen për disa kuaka të zjarta të lekurit, dhe do të digjen me gjithë atë marit dhe argjente i zjarën e gjenemi të dhe nërru. Sparën dhe digjen, i jam pas të i balë dhe shminda, se hapë që kuaka më fjarë ftofen, do t'i kurhën Allah me leke me i nëzhej prap edhe me i nëzhi prap. Dhe kjo dit të zgjohë 50 vjetë, diri kur njerëzit më në mërë në varimë në Allah për zëgjet, edhe kjo njerë e shetë destinacionën, a me shku, a me shku qënë, a me shku qënë. Pa e mendojnë kjo ka me ndodhë, para se më vendosë për ty, a shku, a me shku qënë, po së qënë. A ka mundësi njëri më kurë gjenetlija dhe me shku këtë dinin, po ka mundësi, në mozën e ka folë, ka një një, ka bo vepra fundatore, mirë po së dhe kate se ka bo. Ky njeri ka mundësi me shku gjenetë, edhe ka mundësi me qenë prej të shkëtumbe, ama pa për të jetu që këtë dinin, po shkak që se ka bo se kate se ka me shku. Kush në kohë, thaj, kohë, a që i ku në kohë? Se zekatë e ka obligimin e vetë, namaz e ka obligimin e vetë. A dhe mos e dhe këpunën dhe i përjetu këtu të dhimit të dëmshme, për shkak se nuk e gjelonë zekatën e pasuris. Për shkak nuk ka raste, njerë zakonisht përmodohë, së mos këtë kohë, kohët fotove të kohët i gjizimeve, përmodohë ku se ma mi restorant, qka mon, për dhije me i borsh dhe i në 20 mjerë. Edhe i plena u thamë, mi thonë që filoni pas ka bjazë në mbusë. E mbush, nuk në saj ma tharë. Po një me bua, me i bua që nga tharë që u kje një jetë, e dhe thonë në një dhuvë të shamire, apo në gjëndë në një gjëra për një rrugë, ka dhe thonë që ti ki me monë se kvartën e tyra këtome, sa e prajmi ki 200 gram, 500 gram, e qonë të ari u shqitët njëri besnik, edhe i thonë i konë kash vjerë të tamë, sa pare pojnë, pojnë që kash vjerë, 20 vjerë po shumë. Pjesëtoja me 5 praksujtjen 500 euro me dhonë zekatën e altatë me 20.000 euro. A da 20 euro e kini, 500 euro është me dhonë zekatën për altatë. Pyqja e zinë që shpesh shkana se rrugë. Thonë të kush, a bu është më të njerë e punon zekatën e altatë me dujës. Që ta në kërë marë të kumë lejë me i gjymë altatë, një 3.000 euro, edhe dhe të këmë dhonën 750 euro zekatë. 3.000 euro altatë i mjenë, se këtë 750 euro. Do të nga, në këtë unë do vjetë apo, qdo vjetë unë të mund, zekotin e altan bërë. Dukush atë më mirë vjeki, që me dhëmë zekot, ka eki, për vjetë eki. Më në gjithë njëse, eki një sobe, shumën, do të dhe altan bërë, sa ku bërë në arishtë, obliguash më dhëmë zekot e tyre, por në një qënë se se jetë, pason të njëni nga zotin që e që ka vëllë në mund. I dhe është do atë më thot, vëllë e jakë shumë në në dhije, jë më khalur dhe këmë e atërë në Allahu në fatë një më khajrë e lëmë. Bëllë hua shumë në lëmë, se ju pëllë të unë me bëllë i rubi i o me në qëjanë, o le lehi në rabu së në vatë, o le abu rabu me të amelë në khabirë. Ata që vëtë të rëkonë në vrasë, të maqarë, në gjërë që e ka thonë Allahu a së gjërë, ata mësë në ndonjë se kjo është më mirë për ta. Nga se kjo është keqë për ta. Ajo që të në grumbullu këtë një, nëse ka mënë se ka për tyre, do të më shpilët me qafë të një gjithimit. Edhe të që kojnë ka një shumë për masë, kuptuat e nëzet, e përmënume me që dhe që me e të mëzë të tupin. A da që të kërë ishte të këmë të mështë,
negative, avem atunci, eu nu mă mir. Păi că se dau așa loc, că ne-a ești din iun, me shtu dorë dhe dhe në gjerë që nuk obligative. Po shemo, mundë është me menaxhu pasurinë dhe mos mjaftu su të shira, do rekrus, po fjolla të kështë të buks. Ose mos mjaftu su të shira vojës, ose djali. Mirë më këtjem punë me te jo që të shkohës, të ekipa tjetër, po disa njerës, të mos dorë që me bu kontrola, hajse të me bu një kontrol, dhe të një kontrol tjetër, dhe për mund e një qizim, këto analiza, Kopratë se t'ja që t'o bole, e ku shkuje mas t'i vjetit, ku t'jene t'i revet, a ne se përveshë që t'u analizë që t'i ka bu para qashmëtime. Që të hapa që t'i ka bërë para t'i vjetit, ka një kushtu aty e dhe t'fjesh ma qëtë se para qashmëtime. Ku që ka ku ke t'i njëri? Pse ki njëri t'ash edhe milionet një më nuk shnoshëm, pse më të rëbu kopratë në gjerë që e obligative, ku më në dur? Andaj ka njëherë kooperacija, jo në të duhur. Edhe jo përën e duhur, të bërë ty me i rohë një shmonë. Se ki qëmë të është me silë shtetit, edhe me morë shtetit, mirë po, me disa pare me dhonën, s'ki më si me ty. A me pasporin që t'i qizim, edhe i përdoj që terapi, ma të nërë hapa, sa ka kush një shtetë në hapa, ta është me rejtë e zotë kishe me shqipin. A pa se ki ngu mjekun, se ki bu incizime se mund të shtetë ma shtrejt, ta është kjo e ka kushtet edhe qka, edhe pare që kënë muqë, edhe ndekim e qënë të Allah i damë. A ne më shumë në të meqë, edhe nuk të rekodë të prasë në gjera që në farësë, në gjera që në obligative, kuptuat, aje menajon pasurin edhe nuk e nuk është të shkirë, sa që pasurinja me qëmu, për në me atë dhe pasurin që e ka fëkjumë. A ne e mos me menajimi pasurisë, një kosishtë nga funditorë, a lëndon që pasurija në fjallë nuk është fitu pash mësohet të Allah. Se Zotë, ku të shumë që ti pafitur pasur me tjesë, ku të shumë që ti ki këtë fungë për një me, edhe nuk përdo të mujë pasur në njëra jo legale, Allahu a Zotë të zvendison ty, edhe të mund që atë pasurija më së margjit me të medinit mu. Ama nëse kjo pasurija është përzi, së është bashkë halal në që përqenë, Allahu ose ton me ta pasu pasurin e haqon gjallë të shmojt për lidje i për një periud të sakume me ta pasu atë pasurin që nuk i Allah ose dyta Allahu s'po që gjera me përdi me haqon këtë pasurin se stakim këtë pasurin se se ki Allah sa mërë Allahu për Allah anë e muslimonin mundua që me menëgju pasurin e ti edhe Allah së mund të ku kompresë në mështë në gjera komplikative gjithashtu zekot është edhe në gjithë cira, jo vetëm kare dhe qenë, jo vetëm pasurin biznesin, por se ka një i ukur me dhënë edhe në bërgëti që i kusëton për ata që kanë lukë, për ata që kanë dhenë, edhe për ata që kanë dhija apo gjithë dhe tjera. Për të syrë ka të brigamesa, për ata që nuk e pojnë e jo këse kohë në dhënë e dhive, lukë edhe shumë rohë, është do të kushë që i kusëton lukë ose dhenë, edhe nuk i hepë se kohë të në tyre. Me fityrë në një vend të hapër e të gjerë, përbëllë përbëllë dhumërit më të flotë të mundshëm të dhëndë, dhime dhe lovë në të njërë. Thëtë asë njërë nuk do tjetë me brirë të përkullu, të dyërë apo pa brirë. Thëtë dhe do të goditet nga brirët e fityre dhe thudrat e lovë dhe dhëndë dhe dhëndë. Pse të më goditë në qëtimi? Veshti në dojë. Edhe ato kërë me posë të qime të lukë për shkak se kjedonë se koha të ndryrën e të njërë. Edhe Allah do të marë ty, do të qesën e këtu hapsirë gjikonë të madhe, nuk i ka me i, se ta në të lukë që i posë, gjithë të dhe që i posë, edhe se kjedonë se koha të ndryrën, që ato lukë kërë me informu dhe kërë me posë brirë, edhe ato kërë me tërë, edhe me brimi kërë, po edhe me fundrat e tyre, për shkak se kjedonë se koha të ndryrën e të njërë. Dhe dhe tësa që po dhjetë nga përra, do t'jene e 2-ta, e 3-ta, e 4-ta, 5-ta, 6-ta, 7-ta, dhe i të ke fundit. Dhe kjo ditë dhe të të gjohë 50 vjetë, dhe i kur njështë të t'johë për lëbarit, dhe t'a marit përgjigjen, a ka në shku në gjelet, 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 a ka në shku në gjelet,
pas do, të ndërrua vëzën pas në pijen. Njerëzit sot për me fitu mora që apojnë, e vetë një njeri që është atë përkatë, apo që njerët me krejnë realisti. Thot, nëse e bëjnë që këtë për penale, që për me ndua që për fitu 200 euro, sa vinë mujnë në më burë 5 jetë, sa mujnë mujnë me rishvet me zdojnë burë një 2 jetë, ka njerëz me njerët, që si interesohet karakteri ti, familjës ti, o ndjenje me i përbalu vjetër të burë, edhe me i burë haro pa i, me po njerë me i vesh me t'u qa shumë mora, dhe s'ta u të kohë. Kjo është me njerëci? Muslimani, ndirën e ti, karakterin e ti, familjës ti nuk e shetë me ti me qka. E le në dhe e bu ka burë për një shumë të akume porëve, që e shumë të droshtë, nesë nuk në më si me më fonë. A da i shumë të një i burë të sjetër, këdhe e kjera dhe, ola dhe ola e fëtë e shë Shtyrën dhe rime të Zotit për gjitha ta që tregohet për prasën dhe jo të gjime të Allah për sëllëgjet, mirë për Allah të mos të arrojnë se dhe rime i botës këtë është majoron edhe nuk mundet me u përshkru me fjallë dhe që ai që e shionë të dhime të kalëzu se që farë dhe rime është në botë tjetë. E lusë me Allah që në arrojnë Zotit mesatarë dhe më në gjimit në pasurisë edhe jetës tonë, Allah mos të arrojnë është shpërdëruas, por asë mos të arrojnë prej të maqarve apo të shpërdëruve. Qështë më kërgu që këtë tjetë në gjumaj a fundit, gjumaj a është më të të mëngoj është ka qëtërimi të në Turki, normalisht të të mëzëmëzoj shurej kova në fazat të këtëri, dhe sa dhe më adit të sërë të kush, isha për desë me iman, po dhe për të qështë kemi të mëzëmëz, e në zotë në mëzë që Allah më të shurej të sëmure ta, ndërsa njëre që kemi shnetë Allah të rarruaj shnetin, ndërsa ata që kanë belo në sprovës, në rëzë vëzë tonë në Palestin, Allah të rëdoj belo nga kukat e tyre, arë Allah të ruaj qapë në dhe dhe tyre, ndërsa ata që kanë të hypër një kryje të më qapë, Allah ja u farën sa që në kërë në, velhamdullahi, velhamdullahi.